अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. इस आयत का तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह Këtij ajeti është që me të vërtet Allahu xhaleshanu është me ata që i derojnë atij dhe janë bamirës, pra bëjnë vepra të mira. Hazrat Masih premtuar alayhis salam thotë se krahas të gjitha porosive dhe dispozitave, Kurani i kushton më shumë vëmendje takuas dhe dëlirësisë. Pra, takuaja është faktori themelor që i mundson robit afirmitetin e Allahut. Ajetin që kam recituar dhe përkthimin që ju të gjithë keni dëgjuar, që inna Allaha ma'al ladhina taqaw, do me thënë sigurisht Allahu është me ata që i friksohen atij dhe veprojnë me takua. Ata kanë ndjekur ato rrugë që i çojnë drejt takuas. Pra, kjo na tregon se na bëhet gjendjen dy lloje njerëzish. Ata që ndjekin takuan dhe bëjnë vepra të mira për të fituar pëlqimin e Allahut xhallashanuhu. Ata që mundohen të bëjnë çdo vepër të mirë me qëllim që të fitojnë kënaqësinë e Allahut dhe me synim që të arrijnë afërsinë e tij. Ndërsa grupi i dytë u përket atyre njerëzve që edhe pse bëjnë disa vepra të mira, por Zotin nuk e kanë parasysh. Apo kur do herë që bëjnë ndonjë vepër nuk mendojnë se Allah xhaleshanu gjithashtu në mbikëqyr gjithmonë dhe në vëzhgon. Në këtë kategori përfshihen edhe ata njerëz që i besojnë Zotit, apo së paku besojnë se ka një Zot i cili është krijues i gjithësisë. Por kur bëjnë ndonjë vepër apo kryejnë ndonjë punë, nuk synojnë të fitojnë pëlqimin e Zotit me anë të tyre. Pra, edhe pse kryejnë ndonjë vepër të mirë, ata nuk kanë si qëllim që të fitojnë kënaqësinë e Zotit. Grupi i dytë u përket edhe atyre njerëzve që nuk besojnë qenien e Zotit. Pra, mohojnë ekzistencën e tij. Allahu xhaleshanu deklaron për këta të dy lloj njerëzish se unë nuk jam me këta.
Unë jam me ata që hynë në kategorinë e parë, pra ata që sillen me takua. Por atributi i Allahut Rabb, që do të thotë mbështetës, mbajtës dhe furnizues, i cili e përshkon krijesën përmes të gjitha fazat e evoluimit dhe i mundson të gjitha mjetet të duhura për zhvillim. Pra, ky atribut i Allahut u sjell edhe atyre që nuk veprojnë me takua disa dobi, ashtu siç fitojnë besimtarët që sillen me takua. Por këto dobi i përkasin vetëm kategorisë materiale. Fjala bie drita e diellit apo ajri, pra edhe një besimtar i devotshëm merr aq dobi për tyre sa një ateist. Po kështu janë arritje teknologjike apo shkenca, shpikje dhe zbulime të reja. Pra, pas gjithë kësaj pune të lodhshme, edhe një ateist mohues i Zotit do të përfitojë nga frutat dhe rezultatet e atyre përpjekjeve sa një rob i dëlir besimtar. Po kështu edhe lërimi i tokës i kërkon bujkut angazhim të përkushtuar. Por kur ajo tokë i jep rezultate, atëherë ashtu siç e nxjerr fitimi një ateist, po kështu merr dobi besimtari i devotshëm. Ata që nuk i durojnë Zotit janë ateist dhe mohojnë ekzistencën e Tij, po të mos i mbështillte Allahu ata me anë të atributeve të Tij të qenit mbështetës, furnizues dhe i gjithëmëshirshëm, atëherë do t'u vështirësohej jeta qoftë për një çast. Pra, çdo kënd që Allahu sjell në jetë i tregon një dy rrugë. Rruga e të mirës dhe të së keqes. Por në disa raste Allahu furnizon të dyja kategoritë. Pra, ata që ndjekin mirësinë dhe ata që i përgjigjen ligësisë. Me disa ndër dhuntit e Tij në mënyrë të përbashkët. Pra, një gjë është shumë e qartë se ligji i natyrës vepron njësoj me të gjithë krijesat e Zotit. Por, megjithatë, në disa raste për të shfaqur fuqinë e Tij madhështore, Allahu u sjell fryt të bollshëm për pjekjeve të besimtarit të devotshëm, edhe pse kushtet janë të njëjta për të gjithë. Për shembull, në bujqësi të lashtat mund të duken njësoj, por për shkak të lutjes japin më shumë prodhim. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, kur kishte bler tokë në provincën Sind të Pakistanit për bujqësi, atëherë ai për kujdesin e tyre kishte dërguar gjithashtu disa ndër anëtar të xhamatit atje. Njëri prej tyre ka qenë edhe Hazret Kudretullah Sahibi radhiyallahu anhu, nga Sanori. Njëherë Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu kishte vajtur atje për kontroll, teksa vështronte në të mbjellat e pambukut. Huzuri e pyeti Kudretullah Sahibin se sa mund të prodhonte ajo ar. Ai bëri një farë llogari, por sipas Hazret Mirza Bashir Ahmedit radhiyallahu anhu, llogaria e tij nuk ishte e saktë. Ata bisedonin me njëri tjetrin se llogaria e Kudretullah Sahibit është e tepërt. Atëherë Molvi Sahibi u përgjigj se inshallah të korat do të jenë të paktën deri në shifrën që po them unë. Unë kam falur nevafile në të katërt cepet e kësaj toke. Dhe unë jam i bindur që ibadeti im do të shtojë të korrat. Pra, kur erdhi koha kur u korrën të lashtat, prodhimi ishte aq sa kishte llogaritur Molvi Kudretullah Sahibi. Pra, Allahu Gjellashanu në pranin e kushteve të njëta klimatike, me norma të njëta të plerave, farave apo ilaçeve, shfaq shenjat e qenjes së Tij, duke u dhënë të lashtave prodhim të jashtëzakonshëm si rezultat i lutjes.
Pra, në këtë mënyrë, robi besimtar që i druhet Allahut उन्होंने कहा gjen कि मियां साहब dëshmi për përkrahjen dhe mbështetjen e Allahut, कम से कम इतना जरूर edhe në çështje të përditshme. इन खेतों के चारों कोनों पर Njeriu që i beson Allahut dhe i bindet tërësisht vetëm atij, përveç jetës së kësaj bote, kujdeset edhe për jetën e tij shpirtërore, edhe pse ata që jepen pas dëshirave të kësaj jete nuk mund ta shijojnë kënaqësinë एक ही तरह की e asaj jete shpirtërore. एक ही तरह के Mendimi dhe gjykimi i atyre njerëzve që i friksojnë Allahut është shumë i lartë dhe i qiltër, डाली जाती हैं sepse ata mendojnë për te kufive të kësaj jete. दुआओं के Ata besojnë në të padukshmen dhe janë të bindur për ditën e ahiretit. इजाफा करता Ata gëzojnë besim të palëkundshëm dhe bindje të patundur në premtimet e Allahut, है इस मैयत का अल्लाह ताला dhe kur i ngren duart për lutje, dëshmojnë shenjat e përmbushjes së tyre. इस मादी दुनिया के अलावा Sot, खुदा ताला Hazrat Masih premtuar alayhis salam na ka mësuar mënyrën करने वाले se si mund të krijojmë lidhje të gjallë me Allahun të lartësuar. शख्स की एक रूहानी दुनिया है Në xhamatin ton janë shumë anëtarë që përjetojnë lidhje të tilla me Allahun i Madhërisëm. और ना Si rrjedhoje e kësaj lidhjeje të qiltër me Allahun Xhallashanuhu, सोच ai i gjithdijshmi i lajmëron ata me anë të ëndrave dhe vizioneve nga ngjarje që akoma nuk janë ndodhur. गैब पर Ai i njofton se çfarë do të ndodhë dhe pastaj çdo gjë zhvillohet ashtu siç kishin parë ata përpara. कामिल ईमान और यकीन होता है जब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो कबूलियत के निशान देखते हैं Përveç kësaj, mitësia e Allahut parakupton se premtimet e Allahut që i përkasin jetës së ahiretit do të përmbushen patjetër. और उसलूब Prandaj Allahu thot se o ju besimtarë, nëse do t'i friksoheni Allahut, बहुत से अहमदी हैं atëherë do të gëzoni jo vetëm mirësitë e kësaj dynjaje, por edhe dhuntit e dynjas tjetër. से सच्चे ताल्लुक की वजह से Kjo do të thotë se kur besimtari realizon ndonjë vepër duke dashur pëlqimin e Allahut të lartësuar, atëherë ai merr pjesë nga mirësitë e kësaj jete dhe të jetës së ahiretit. फिर इस मैयत का ये मतलब भी है कि जो अल्लाह ताला ने E tillë është fjala e Allahut, इनामात के वादे फरमाए हैं siç kam thënë përpara, që të devotshmit janë ata që kryen vepra fisnike duke synuar pëlqimin e Allahut. Kjo është pikë mjaft e rëndësishme. इनामात भी हासिल करो Pra, rrugën e takuas i ndjekin vetëm ata që gjithmonë angazhohen në bërjen e veprave të mira dhe fisnike रजा के हसूल के लिए dhe e bëjnë kështu vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut. दुनिया और आखिरत के की हसनात उसे मिलती हैं ये अल्लाह ताला का वादा है जैसा कि मैंने पहले बताया Sipas përkufizimit që Mesihi premtuar selam i bën fjalës muttaki, साले अब जलाने është e domosdoshme që ai t'i shmanget çdo lloj ligësie, qoftë e vogël apo e madhe. ऐसे अमाल Dhe nuk mjafton vetëm shmangja e së keqes, माल बजाने वाले por i duhet të angazhohet dhe të përparojë në mirëbërësi अल्लाह ताला की dhe në përvetësimin e virtyeteve të larta. Veç kësaj duhet edhe lidhja e dashurisë së qiltër me Zotin e Madhërisëm. अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने के लिए नहीं करते Kur gjenden këto tipare, vetëm atëherë njeriu mund të quhet muttaki. मुत्तकी की जो तारीफ Çfarë do të thotë besnikëria e vërtet ndaj Allahut? हर बड़े और छोटे गुनाह से Vetëm kjo që robi të mundohet për të përmbushur të drejtat e adhurimit të tij नेकियों में dhe që të shfutzojë të gjitha aftësitë e veta për të nënshtruar të gjitha porosive të Allahut. सच्ची Kur njeriu i afrohet këtij stadi, atëherë Allahu Xhallashanuhu nis temën e takuas në këtë ajet dhe thotë: से सच्ची वफा के "Walladhina hum muhsinun." Muhsini do të thotë ai që i fal dhurat dikujt, pra ai që i jep diçka dikujt pa kërkuar asnjë mundim apo përpjekje करने के लिए apo dëshirë, आम तर कोशिशों को बरूकार लाए apo ai që sullet mirë me tjetrin. हालत होगी
Të tillë bamirës quhen muhsinun, pra mirëbërësit. इसी आयत में Fjala muhsin gjithashtu nënkupton se njeriu të arrijë pikën më të lartë në fushën e vet, मोहसिन का pra मतलब है të pajiset me të gjitha njohuritë e nevojshme në punë dhe çdo vepër e tij të përgjigjet plotësisht nevojës dhe rastit. मोहसिन कहलाते हैं। Pra, mund të themi se muhsin mund të jenë dy lloj. Së pari ata që dhimbsen pa mas për të tjerët dhe mbeten gjithmonë të gatshëm për të shërbyer atyre, pavarësisht se çfarë besimi ndjekin apo çfarë komësie përkasin, ata qëndrojnë në shërbimin e tyre. और हर अमल Pra mundohen vetëm për të shërbyer njerëzimit. बेहतरीन Madje ata përparojnë aq shumë në përkushtimin dhe vetmohimin e tyre, saqë duke u ardhur ndihmë atyre mundohen t'u mundsojnë çfarëdo lloj lehtësie. खिदमत पर हर वक्त तैयार रहते हैं। Kështu, çdo musliman ahmedian e ka për detyrë që të shërbejë njerëzimin me një ndjesi dhe përkushtim të tillë. कौन किस कौम का है Me mëshirën e Allahut, në xhamatin ton janë të shumtë që janë angazhuar në shërbimin njerëzor me një ndjesi të tillë. Vërtet, këta janë muhsin, pra mirëbërës, पढ़ने पर por jo të atill që përmendin dhe çmojnë favorit e veta. Muhsin nuk është ai में pas mirësisë e çmon, हद तक आसान pra pas bërjes së mirësisë, ai e çmon veprën e vet para tjetrit. बस हर अहम Sepse shfaqja dhe reklamimi i favorit nuk është treguese për takuan dhe virtyte të larta. की खिदमत करनी चाहिए Takuaja और अल्लाह ताला के mbetet atëherë kur pas bërjes së favorit mirëbërësi nuk tregon apo çmon sjelljen e tij. काम करते हैं। बेशक वो मोमिन तो होते हैं Fjala bie लेकिन kur inxhinierët tanë djemt vullnetar shkojnë në Afrikë për të marrë pjesë dhe për të kontribuar në projekte të tilla nisur nga xhamati, pra janë të rinj, mund të jenë doktor apo i përkasin ndonjë profesioni tjetër, për t'ua mundsuar banorëve lokal ujin e pishëm, angazhohen në vendosjen e pompave të thjeshta apo përpiqen që të mundsojnë energji elektrike, मिसाल मसलन pra të furnizojnë atyre energji elektrike, ndërtojnë shkollat për të me qëllim që të lehtësojnë arsimin. Ata po ndërtojnë spitale dhe klinika me qëllim që banorët e atyre fshatrave të përfitojnë nga shërbimet shëndetësore dhe kështu t'u japin zgjidhje problemeve të tyre. लोगों को पीने के पानी Mande करने के लिए arsimtarët dhe mjekët e xhamatit shërbejnë atje për vite me radhë, करने की कोशिश कर रहे हैं। jetojnë në kushte mjaft të vështira. स्कूल Ka shumë vende në Afrikë ku akoma nuk kanë ujë dhe energji elektrike, सहूलतें por këta vullnetar i durojnë kushtet dhe rrethanat. बना रहे हैं। Pra, u mungon uji dhe energji elektrike, por prapse prap ata qëndrojnë atje me frymën e vetmohimit dhe me shpirtin e sakrificës. फिर हमारे टीचर और डॉक्टर वहाँ कई Pra, ata realizojnë të gjitha këto sakrifica vetëm i një qëllim, që të bashkohen atyre të cilët Kurani sillson me fjalën muhsinin. Ky shërbim dhe mirësjellje nuk realizohet për interesa financiare, por ato shfaqen vetëm duke pasur frikë ndaj Allahut dhe vetëm duke dashur shërbimin njerëzor. Po kështu, kudo kur ndodh ndonjë fatkeqësi natyrore, qoftë tërmeti apo përmbytjet e të tjerë, vullnetarët e xhamatit, mjekët e të tjerë shkojnë atje në banderolën e organizatës humanitare Humanity First, do të thënë humanizmi në radhë të parë, dhe ofrojnë shërbimet të tyre. Ata nuk shkojnë atje për shkak të lakmisë apo dëshirës, por vetëm nuk shkojnë aty për shkak të lakmisë apo interesit personal, por vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar. Pavarësisht se atje mund të jenë shumë të tjerë, gjithashtu shërbejnë me vetmohim dhe sakrifica, por ata nuk synojnë pëlqimin e Zotit të Madhërisht. बहुत सारे लोग हैं जो खिदमत कर रहे होंगे लेकिन उनके पेश नज़र अल्लाह ताला की रज़ा नहीं होती। तो जो लोग खिदमत
Pra, të gjithë ata që janë angazhuar në shërbim dhe mirësjellje dhe usjellin njerëzve dobi të mëdha me anë të diturisë dhe veprave të tyre dhe vetëm për një qëllim që të kënaqin Zotin e tyre, të tillët janë ata që janë pajisur me takuan dhe quhen muhsin. Unë kam përmendur këtë edhe më parë se inxhinierët e xhamatit kanë ndërtuar një fshat model në Burkina Faso të Afrikës, ku gjendet ujë i pishëm, furnizimi i vazhdueshëm i energjisë elektrike, trotuare të betonuara për këmbësorët, rrugat të ndriçuara, një sallë publike që u përgjigjet nevojave të banorëve, ku ata mblidhen për të zhvilluar aktivitetet e tyre. Po kështu janë ndërtuar serra me xham ku fshatarët kultivojnë perimet e të tjerë për të plotësuar nevojat e popullsisë. Janë marrë masat për vaditjen e tyre, po kështu vullnetarët tanë kanë instaluar pompa ujitëse në disa fshatra. Kur këto projekte dhe punime përfundojnë me sukses, atëherë ja vlen të shikosh gëzimin e banorëve. Kur vullnetarët mos sjellin fotografi, atëherë duket se sa të rëndësishme ishin këto projekte, kurse ne i trajtonim si të thjeshta, ndërsa për banorët e atyre vendeve ato kishin një rëndësi të jashtëzakonshme. Gëzimi që u shkëlqen fytyrat e tyre është e papërshkrueshme. Për një djalë 8-9 vjeç që përpara mbarte ujë nga 5 milje larg, për të kjo është një dhunti nëse i furnizohet ujë mu në shtëpi. Tani të gjitha këto përpjekje nuk synojnë ndonjë shpërblim, e as nuk duam t'i tregojmë shërbimet e bëra. Pra nuk duam të reklamojmë për shërbimet e bëra, aq më tepër kur këta të rinj vullnetar kthehen nga projektet, ata shprehin mirënjohjen e tyre që u dha mundësi për të shërbyer. Madje më premtojnë se duan të shkojnë sërish atje. Si vjet po ndërtohen 5 fshatra modele në vende të ndryshme të Afrikës, inshallah. Organizata të vogla të disa shteteve, për shembull të Amerikës dhe të Anglisë, apo organizata e të moshuarve në xhamat që ndodhen në këto vende, kanë marrë përsipër të gjithë financimin e këtyre projekteve. Po kështu edhe organizata humanitare Humanity First gjithashtu ka kontribuar në këtë drejtim. Unë i kam thënë edhe xhamatit të Gjermanisë. Pra është fruma e shërbimit dhe shpirti i përkushtimit që i përfshin këta vullnetar në kategorinë muhsinun. Në këtë grup bashkohen edhe ata që kontribuojnë duke dhënë parat. Një musliman ahmedian që pohon se ka pranuar imamin e kohës, premton se do t'i përmbahet takuas dhe mandej sipas mundësisë së vet mundohet t'i nënshtrohet asaj takuaje në jetën e tij, bën përpjekje për t'i bashkuar grupit muhsinun. Atëherë Allahu shpall se un jam me këta robrit e mi. Un gjithmonë gjendem me ta. Kur këta të rinj kthehen nga projektet e tyre, ata vetë rrëfen se gjatë punës së tyre disa herë kishin hasur pengesa të mëdha. Dhe si Allahu lartësuar përmes fuqisë së tij absolute zgjidhi ato probleme qetësisht, dhe kështu besimi i tyre u shtua edhe dhe u përforcua akoma më shumë. Përpos kësaj, siç kam thënë, fjala muhsin nënkupton edhe kujdes ndaj vetes, si dhe angazhim për të shtuar sa më shumë diturinë dhe njohurinë, sepse kjo është mirësi ndaj vetvetes. Po ashtu ndërkuptimet e kësaj fjale konsiderohet edhe përvetësimi i veprave të mira si pjesë të pandashme të jetës. Po kështu, duke përfituar nga dituria dhe njohuria, robi të angazhohet të zbatojë atë në jetën e vet, si dhe të jap dobi të tjerëve, ashtu si do të rritet dituria dhe njohuria, dhe po kështu do të zgjerohet angazhimi për të sjellë dobi të tjerëve. Ashtu do të shtohet përpjekjes
për t'i bashkuar mirëbërësve një tjetër kulm. इल्म और मार्फत ज़्यादा होगा और फिर इससे दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश भी होगी। Në këtë mënyrë hapat qohen përpara për të caktuar rrugëtimi mbi rrugën e re, e cila e shpjen robin drejt përparimin e mëtejshëm shpirtëror dhe moral. Pra, kur robi shënon rritjen në gjendjen e tij shpirtërore dhe morale, atëherë shfaqen edhe shtigje të reja të miqësisë dhe mbështetjes së Allahut. और जब ये Rritet afirmiteti dhe afërsia me Allahun e Madhërisëm, hapen horizonte të reja të njohurisë rreth atributeve të tij, dhe kështu rritet edhe shkalla e takuas. अल्लाह ताला से Pra, e gjithë ky i ngjan një cikli i cili duke u rrotulluar rreth veprave të mira dhe duke na sjell pranë gradave më të larta të takuas, na shpjen te Zoti, ndërsa duke ofruar Zotit të Madhërisëm, stimulohet sërish aftësia e njeriu dhe ai u angazhohet akoma më shumë veprave të mira. खुदा ताला से जाता है और खुदा ताला की मदद Kështu që si rrjedhoj njeriu vetë djësohet edhe më shumë rreth përmbushjes së të drejtave hyjnore si dhe ato njerëzore. कुलिबात की अदायगी का Pra, përmes këtyre parimeve njeriu arrin shkallën më të lartë të ihsanit, इन चीज़ों से që do të thotë mirësi, इन बातों dhe ju bashkohet grupi të mirëbërësve. से एहसान है मौसम बनना है जो अल्लाह Pra, këta mirëbërës nuk çmojnë apo rikujtojnë mirësielën e tyre. Përkundrazi, duke sakrifikuar për të tjerët, pranojnë të përbalen me vështirësitë dhe heqin dora nga të drejtat e tyre. अपने ऊपर Ata i përmbahen këtij parimi që mos i kushtoni shumë rëndësi marrjes së të drejtave tuaja, फिर वो इस उसूल पर por चलते हैं përqendrohuni कि अपने हकूक लेने पर por përqendroni përpjekjet tuaja për përmbushjen e detyrave tuaja ndaj të tjerëve. Kur doherë unë takohem me të huajt, qofshin politikanët apo nga fusha të ndryshme të jetës shoqërore, me ata që ngrin akuza ndaj islamit apo me ata që nuk kanë as pak dijeni rreth islamit. Unë u them se gjithë përpjekja e njerëzve përqendrohet vetëm në faktin që të fitojnë të drejtat e tyre. Pra, pasi që kanë përcaktuar standardin e të drejtave të tyre, ushtrojnë të gjitha përpjekjet për t'i arritur ato. Si rrjedhoja e saj, ai që kërkon të drejtat e veta nuk i përmbahet drejtësisë dhe takuas e as ai për të cilit kërkohet këto të drejta. ना हकूक मांगने वाला Këtu përfshihen edhe muslimanët, po kështu edhe jo muslimanët. इंसाफ Si pasojë e këtij qëndrimi ndodhen trazira dhe konflikte të dhunshme. Ndërkohë, Islami parashtron mësime që nuk i përputhen këtij qëndrimi. Muslimanët duhet i përgjigjen këtij mësimi. और मुसलमानों Nëse ata arrin të zbatojnë këto parime, atëherë të gjitha konfliktet që ekzistojnë sot në botë në shtete të ndryshme, ose të paktën ato që janë në vendet muslimane, do të ishin zgjidhur. Që kur को देता है इस्लाम Islami na mëson që të përmbushim të drejtat e tjetrit, से पहले para se ai t'i kërkojë ato. Aq më tepër, Islami ne drejtohet që të bashkohemi me mirëbërësit, उस पर एहसान dhe sjell me favor e mirësi me të tjerët, me qëllim që të zbatojmë vlerat njerëzore. Kujdesuni shumë për nevojat dhe kërkesat e tyre. Për sa i përket sjelljes ndaj shërbëtorëve dhe punëtorëve, në hadith përmendet se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë se vishni ata ashtu siç visheni vetë, ushqejini ashtu siç ushqeheni vetë. Nëse ky hadith të shqyrtohet në kontrast me gjendjen e përgjithshme të botës, atëherë asnjë popull nuk mund të mbetet pa bukë. तनाजुर में देखा जाए Kur nuk mund të uzurpohen të drejtat e tyre, तमाम भूखे नहीं रह dhe ata nuk do të mbeten pa veshje në trup. वो नंगे Pamjet nga vendet afrikane मुख्तलिफ shpesh në shfaqen në ekranin e televizorit. टीवी पर दिखाई जाती हैं Pra fëmijët duke përballuar urinë, kurse një pjesë e mirë në prag të vdekjes për shkak të mungesës së ushqimeve, apo duke vuajtur nga paushqyerja. नहीं है माल ने रिश्ते Nënat që për një kohë të gjatë të mbeten pa ngrënë, së mund të japin gjë foshnjave të tyre. Pra, në vend që të mendohet vetëm për të zaptuar burimet e energjisë,
Nëse të gjitha përpjekjet përqendroheshin në përmbushjen e të drejtave, duke u pajisur me virtytin e mirëbërësit, बढ़ाया जाए, mundohe për të rritur उनके पाँव को खड़ा किया जाए, pra duke u pajisur me virtytin e mirëbërësit, mundohe për të rritur aftësinë dhe përgatitjen e tjetrit, duke mbështetur të varfrit që të jetojnë lirë dhe të pavarur, atëherë të gjitha këto probleme që shfaqen në botë do të marrin fund vetvetiu. आवाम का ख्याल रखने वाले हों, Nëse edhe qeveritë muslimane kujdesen për këtë, brenda vendeve të tyre dhe liderët në vend që të mbushin kasafortet e tyre apo llogaritë bankare, të gjenë derman problemeve të tyre, pra gjithnjë mundohen të nënshtrohen cilësive të mirëbërësve dhe ndjekin rrugën e takuas. Pra nëse ndodh kjo, atëherë pas këtij parimi të art nuk do të kemi kurrë këto turbullira, varfëri, mjerim dhe këtë situatë të keqe. ये सूरत हाल हो, Por fatkeqësisht, kjo pamje i përngjan më së miri situatës që ekziston sot në vendet muslimane, dhe pastaj edhe të tjerët përfitojnë prej saj. तो अक्सर यही कहते हैं कि असल यही चीज़ है, Kur do herë kam folur me të huajt në lidhje me këtë, që në raste të tilla, nëse edhe ju veproni me drejtësi, atëherë të gjitha problemet që shfaqen sot kudo në botë do të gjenë rrugëzgjidhje. Shumë kush më përgjigjen duke pohuar se në të vërtetë kjo është çështje thelbësore dhe parimi i artë i Islamit. Por kur kthehen në komentet e tyre, atëherë u dalin përpara interesa personale. Domethënë, interesa kombëtare dhe shtetërore. Le të jenë interesa kombëtare, por në përputhje me parimin e drejtësisë dhe të drejtës, मत होना चाहिए, jo duke shkelur të drejtat e të tjerëve. आपको संभाल, Nëse ato janë në përputhje me उनका फर्ज है, लेकिन nëse ato janë दौलत पर कब्जा në përputhje të plot, pra le të jenë interesat kombëtare, por në përputhje me parimin e drejtësisë dhe të drejtës, jo duke shkelur të drejtat e të tjerëve. Nëse ato janë në përputhje të plot, atëherë मुफादात patjetër duhen bërë përpjekje për të arritur ato interesa. Ashtu siç njeriu kujdeset për veten, ashtu edhe kombe dhe shtetet kujdesen për interesat e tyre, por nëse një shtet rrëmbin pasurinë e shtetit tjetër, duke thënë se vetëm po mbron interesat kombëtare, atëherë ky veprim është plotësisht i padrejtë dhe i gabuar. Është krejtësisht i gabuar që të shkelen të drejtat e tjetrit, vetëm për të arritur të ashtu quajturit të drejtat vetjake. Të gjitha këto veprime tregojnë vetëm egoizmin. Ky lloj politike u jep shkas vetëm konflikteve dhe trazirave. और यही एक सूरत है, Pra është detyra e çdo muslimani ahmedian që duke ndjekur rrugën e takuas dhe duke u bashkuar me grupin Muhsenun, gjithnjë mundohet të shfaq vetëm ato sjellje që i afrojnë Allahut të Madhërisëm, अल्लाह ताला की që ua mundsojnë mbështetjen e Tij. Kjo është e vetmja rrugë me anë të së cilës ne mund të përmirësojmë vetëm sjelljen tonë, jo vetëm sjelljen tonë, por mund të luajmë rol në mbrojtjen e shoqërisë brenda rrethit tonë të ngushtë. Ne duhet të mundohemi që të nënshtrohemi atributeve të Allahut dhe të përmbahemi atyre sipas aftësisë dhe mundësisë sonë. हैसियत Të kujdesemi për të drejtat e krijesës së Allahut xhallashanuhu dhe të përmbushim ato. Nëse do të jemi të atill, atëherë jo të gjitha mirësitë e kësaj jete do të jenë në shërbimin tuaj. गरज के जिस आविया Madje edhe rëndësia e këtyre mjeteve në jetën tonë do të mbetet e dorës së dytë. Dhe kur robi do të realizojë këtë sjellje qiltërsisht dhe për hir të Allahut, atëherë si rrjedhoi do të rritet dhe përparojë në takua. भला मन अस्लमा वजह Pra, me çfarë lloj këndvështrimi ne i shohim gjërat, boshti qendror i mendimeve tona duhet të jetë pëlqimi i Zotit të Madhërisëm. Allahu lartësuar, duke përshkruar sjelljen e Tij me mirëbërësit, tregon: "Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun." Do me thënë, pa dyshim, ai që i nënshtrohet Allahut dhe vepron me mirësi, atëherë shpërblimi i tij është te Zoti i tij.
për ta nuk ka frikë e ata as nuk do të pikollohen. अल्लाह ताला फरमाता है Pra Allah thot कि se kur unë do të bëhem poshti qendror i qenies suaj मेरी जात हो जाएगा. dhe ju do të silleni rreth meje. Madje qëllimi thelbësor i jetës suaj do të jetë pëlqimi im. कुलियतन जब है कौमें Kur një besimtar, robi i devotshëm, i nënshtrohet pëlqimit të Zotit, atëherë Allah lartësuar vetëm kujdeset për të. मुतकफिल हो जाता है. इसके तमाम Pra Allah lartësuar vetë kujdeset për të. इसकी तमाम Të gjitha dhimbjet dhe pikëllimet e tij marrin fund. जो शख्स अपना सब कुछ Të gjitha brengat dhe frikat e tij mbeten pa kuptim. होकर Pra robi që nënshtrohet plotësisht Allahut duke dorëzuar të gjitha brengat dhe hidhurimet e tij dhe gjunjëzohet sinqerisht para atij, duke qenë muhsin, ai harxhon të gjitha aftësitë dhe fuqitë e tij në shërbimin e krijesës së Zotit dhe mirëqenien njerëzore, atëherë valla ka ndonjë hidhërim që i mundon. खुदा ताला की Këto dy virtyte janë aq të larta që i afrojnë robin Allahut. Janë tipare dalluese për takuan e vërtet. एक जगह फरमाते हैं Hazrat Masih premtuar alayhis salam shkruan: वास्ते për të bërë i devotshëm është e domosdoshme që pasi që është larguar plotësisht, जना चोरी तलफे हक pra robi pasi që është larguar plotësisht nga ligësitë e hapura, si kurvëria, vjedhja, uzurpimi i të drejtave, reklamimi, vetlavdërimi, mospërfillja dhe kopratësia, atëherë duke u mënjanuar nga vesa të këqija, i duhet të përparojë në virtyte të larta. I duhet të sulet me njerëzit me dëmshuri, mirësjellje dhe zemërbutësi dhe të shfaq besnikërinë dhe sinqeritetin ndaj Allahut. Ai duhet të mundohet vazhdimisht për të fituar gradat më të pëlqyera në përkushtimin ndaj Allahut të Madhërisëm. Vetëm këto veti e cilësojnë robin me gradën i devotshëm. ज़नून है और इसके बाद Ata që janë të kredhur अल्लाह ताला ऐसों me të gjitha këto virtyte janë të denjë për të quajtur të devotshmit. Pra, kur këto virtyte gjenden tek e tek në individ, atëherë ata mund të quhen të devotshëm. का साथ देता है उनका मुतवल्ली हो जाता है. Pra, kur këto virtyte gjenden tek a tek në individ, atëherë ata nuk mund të quhen të devotshëm, derisa ata virtyte nuk bashkohen në ta në mënyrë të mbledhur. Pra, për këta të fundit Kurani thot la khaufun alehim wala hum yahzanun. Do me thënë, për ta nuk ka as frikë, ja ata as nuk do të pikollohen. Tani çfarë nevojitet pas kësaj? Allahu bëhet kujdestari i tyre. Ashtu siç ai thot wa huwa yatawalla salihin, pra ai kujdeset për fisnikët dhe i mbështet ata. Në hadith përmendet se Allahu bëhet duart e tyre, me të cilat ata kapin. Ai bëhet syri i tyre, me anë të të cilit ata shikojnë. Ai bëhet vesh për ta, me të cilat ata dëgjojnë. Pra Allahu bëhet këmbë për ta, me të cilat ata ecsin. Kurse në një hadith tjetër thuhet se ai që e kundërshton mikun tim, unë e njoftoj se të përgatitet për ballafaqim me mua. Në një vend thuhet se kur dikush sulmon të dashurin e Allahut, atëherë Allahu e mëson ashtu sikur vërsulet luanesha kur rëmbehet i vogli i saj. उनको हर वक्त फिक्र पड़ी रहती है Pra, sa fatlum janë ata, miku i të cilëve është vetëm Allahu i lartësuar. देखे हैं इस खौफ की वजह से Dhe kur Allahu bëhet miku i tyre, atëherë pikëllimet dhe hidhërimet asgjësohen vetvetiu. Ata gjithmonë synojnë vetëm vepra të mira. के हालात की वजह से परेशान Nëse në të këlluarën kanë pasur vepra jo të mira, atëherë me mirësinë e Allahut ata fitojnë falje për to. Njeriu gjithmonë i trembet të ardhmes. Për shembull, këtu në Angli vinë shumë persona që kërkojnë azil. Ata gjithmonë kanë këtë frikë se si do të vendoset për çështjen e tyre. Dhe çfarë do të ndodhë me ta? Kam parë se disa prej tyre vetëm për shkak të kësaj frike kanë humbur disa kile në peshë. Kur takohen, frika shfaqet edhe në fytyrë.
ndërsa disa janë stresuar për biznesin e tyre, kanë frikë se çfarë do të ndodhë. Studentët janë frikësuar nga provimet e tyre. Pra, gjërat që i përkasin së ardhmes gjithmonë e trembin njeriu, derisa ato nuk i zbulojnë atij. Po kështu është pikëllim dhe hidhërim që na vjen nga ngjarjet që kanë ndodhur në të kaluarën. Sa më të madhe të ketë dhimbje, aq më i bringosur dhe trazuar mbetet njeriu. Disa persona bringosen dhe hidhrohen aq shumë pas biznesit të tyre, saqë marrin një sëmundje të përhershme. Disa turbullohen nga mendja, kurse disa të tjerë preken nga sulmet kardiake dhe përfundojnë ose në krevat ose largohen nga kjo botë. Megjithatë, Allahu xhaleshanu tregon për një besimtar të devotshëm, nga i cili rrjedhin vetëm vepra të mira, që ata as nuk friksohen e as nuk pikëllohen. Njeriu që është besimtar dhe ka njohuri për fuqitë dhe atributet e Allahut dhe ai mundohet të kalojë jetën e tij në përputhje me ato atribute, ai pikëllimet e kësaj jete asesi nuk i konsideron brengat e tij. Pavarësisht që edhe njerëzit e drejt përjetojnë frikë dhe vështirësi të mëdha, por ato brenga nuk i përkasin kësaj bote. Ato hidhërime u dalin përpara gjatë rrugtimit të tyre për të fituar pëlqimin e Allahut, ndërsa frika o vjen nga mbrojtja prej zemrimit të tij. Hazrat Mesih premtuar selam përmendën në një ndër poezitë e tij, ai thotë: इसी फिक्र में रहते हैं रोज़ो शब के राज़ी वो दिलदार होता है कब. Domethënë ata i tundon vetëm një merak ditën dhe natën që kur do të kënaqet ai i dashuri. Pra, kur do të kënaqet Zoti i tyre. Pra, kjo breng dhe frikë shkaktohet nga dëshira e tyre për të kënaqur Zotin. Kjo frikë dhe breng i shtyn ata ndaj lutjes dhe ibadetit, ndërsa avazi ala bi dhikrillahi tatmainul qulub, do të thënë sigurisht zemrat prehen dhe qetësohen nga përmendja e Allahut. Pra, vetëm përmendja e Allahut u shërben si derman që jo vetëm largon brenga të së kaluarës, por u jep zemër për mbrojtje nga frikët e së ardhmes. Frika e atyre që ndjekin rrugën e takuas është frika e dashurisë dhe dhëmshurisë, sepse vetë fjala takua do thotë ajo frikë apo breng që e mundon shpirtin gjithnjë për të arritur pëlqimin e Allahut. Pra, ky shqetësim i jep forcë zemrës, e mundson njeriu të arrijë pëlqimin e Allahut, ndërsa për sa i përket shqetësimit të njeriu jo besimtar, sulmon mu në zemër ai që ndjek rrugën e takuas dhe i bashkohet grupit muhsinun, ai gjithnjë mundohet të përmbush të drejtat hyjnore si dhe ato njerëzore. Ai vazhdimisht vazhgon veprat e veta dhe kështu i meriton bekimet e Allahut. Pra, ky është ndryshimi midis hidhërimit dhe brengës së një besimtari dhe atij jo besimtari. Prandaj, çdo musliman ahmedian duhet të ndërmarrë një ndryshim të pastër që të shpjerë atë gjithmonë në rrugën e takuas dhe i bashkon me rrugën me grupin muhsinun, me qëllim që të përfitojmë gjithmonë nga afirmiteti i Allahut, që mund të na lirojë nga frikat e kësaj jete dhe të asaj të paskësajme. Dhimbjet tona duhet të jenë të tilla që mbushin zemrën me dashurinë e Allahut. Kjo do të nxjisë akoma më shumë mirësinë e Allahut ndaj nesh. Kur do të arrijmë të kapërcejmë gradat të mëtejshme të dashurisë ndaj Allahut, atëherë sigurisht ai do të na shoqërojë neve dhe siç kam thënë, kjo do të nxjisë akoma më shumë favoret e Allahut. Kur Allahu i lartësuar do të shikojë se robi im po i afrohet shkallës së të qenit muhsin dhe po i ndjek atributet e mia vetëm për të fituar pëlqimin tim, atëherë pse të mos e bekoj me favoret dhe mirësitë e mia? Kur Allahu shpërblen për veprat tona, ai i kthen duke shumë fishuar.
Dhe kur zbresin mirësitë e Allahut, atëherë jo vetëm që largohen brenga dhe vajtjet e kësaj jete, por bëhet gjithnjë më i vështirë përballimi i favoreve të tij. जैसा कि अल्लाह जल्ल शानहु Hazrat Masih premtuar alayhis salam duke përshkruar natyrën e një besimtari shkruan. Ai thot, ignoranca nuk mund të përzihet me takuan e vërtet. Takuaja e vërtet shoqërohet me një shkëlqim, ashtu si thot Allahu xhalla shanuhu, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Sura Al-Anfal ayat 30. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Do të thënë, o ju besimtar, nëse do të qëndroni fort në takua dhe do të tregoni qëndrueshmërinë dhe fortësinë duke ju drejtuar Allahut, duke ju friksuar Allahut, atëherë ai do të vendosë një dallim të qartë midis jush dhe të tjerëve. Ai dallim është që do t'ju jepet një dritë me anë të së cilës do të ecni në të gjitha rrugët tuaja. Domethënë, ajo dritë do të ndriçojë të gjitha veprimet tuaja, fjalët tuaja, aftësitë tuaja dhe shqisat tuaja. Madje edhe mendja juaj do të jetë ndriçuar, po ashtu hamendjet tuaja do të jenë të ndriçuara, syt tuaja do të jenë të ndriçuar, në veshët, gjuha dhe shprehjet tuaja, madje në çdo lëvizje dhe qëndrim do të keni një shkëlqim. Rrugët që do të shkelni do të bëhen të shëndritshme. Pra, të gjitha rrugët dhe shtigjet e aftësive tuaja dhe të shqisave tuaja do të mbushen me ndriçim, sikur ju po hecni përmes ndriçimit. Pra, kur robi arrin në këtë shkallë apo mundohet ta kalojë në këtë grad, atëherë edhe kundërshtarët e tij kalojnë në kapjen e Allahut. Allahu na mundsoft që të arrijmë këto status dhe këtë shkallë, jo vetëm që të përfitojmë nga këto bekime, por u përhapim edhe të tjerëve këto bekime. Allahu na ruaj edhe nga intrigat e kundërshtarëve. Allahu u akseft sherrin e tyre. Kur ne do të arrijmë këtë shkallë, atëherë jo vetëm që do të thithim dashurinë e Allahut të lartësuar, apo do t'i shërbejmë njerëzimit me vetmohim, apo do t'i japim botës mesazhin e pastër të Islamit, por ne gjithashtu do të shohim ndeshkimin mbi kundërshtarët e xhamatit. Allahu na mundsoft të arrijmë këto shkalla përmes lutjes. Sot do të udhëheq edhe një gjenaze, e cila i përket doktor Muhammed Amir Sahibit nga Pakistani, edhe pse ai ishte farmacist, por njihet si doktor. Me origjinë ishte nga provinca Beluchistan. Ai u martirizua me 1 dhjetor 2011, kur disa persona të pa identifikuar hynë në klinikën e tij dhe e qelluan me armë zjarri. Dhe si rezultat ai ndroi jetë. Kemi marrë shumë vonë njoftim për martirizimin e tij, meqense nuk kemi xhamata atje, prandaj nuk kishim asnjë lloj informacioni. Bashortja e tij gjithashtu shërbente në spital. Ai kishte pranuar xhamatin në Qaidabad, rrethin Khushab. Ishte i vetmi ahmedian në gjithë fistin e tij. Ai përkiste një organizatë që njihet për dhunën dhe egërsinë e saj në Pakistan. Ata vendas nuk mund të duronin se njëri prej tyre të pranonte xhamatin dhe të bëhej ahmedian. Megjithatë, kjo mund të jetë një ndër mundësitë për vrasjen e tij. Familja e tij ishte me origjinë në Muzaffarnagar. Kishte pranuar xhamatin në vitin 1994 dhe në vitin 1998 ishte martuar. Ka 2 fëmijë të vegjël, ishte njëri shumë i sinqert dhe me një natyrë shumë të qiltër. Allahu e falë ata, i lartësoft shkallën e tij në xhennet, u preft në xhennetin e tij. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر